Të jesh, është reportazhi i cili çdo të hënë ju sjell personazhe të ndryshme, të cilët kanë profesione të ndryshme. Dhe sot po ju sjellim njërin prej 5 profesioneve, i cili konsiderohet si ndër më të vështirët në botë, është në mesin e atyre 5 më të vështirëve. Është fjala për aktrimin. Sot juve nëpërmjet reportazhit të jesh do të mund të njiheni me aktoren Aurita Agushi, një aktore e dëshmuar në skenën kosovare, një aktore e cila ka pasur një jetë gjatë në skenën e aktrimit në vendin tonë. Por që gjithë kjo jetë gjatë në aktrim, sigurisht ka pasur shumë momente të këndshme dhe natyrisht edhe vështirësi të shumta me të cilat Aurita është përballur. Dhe reportazhi të jesh ju sjell të gjitha këto momente në një vend, në një reportazh që neve shpresojmë t'ju pëlqejë. Më duke që dëshira për qenë aktore ka lindë qysh kur kam lindë edhe vetë. Ka qenë gjithmonë aty, ndoshta kur kam qenë fëmi nuk kom ditë me definu, nuk kom ditë me pakzu që unë du me qenë aktore. Po turit e kom pa edhe kom zbulu tek vetja që dëshira për me umarë me skenën, me qenë e pranishme në skenë gjithmonë, ka lindë bashk me mu. Ndoshta për faktin se du të them botnisht, unë besojnë atë që asgjë nuk ndodhë rastësisht, edhe si dhe vetë dëshira jem për me u bo aktore, ndoshta kjo për faktin se njëri prej themeluzve të teatrit të qytetit të Gjilanit është gjagja im, Ramadan Agushi, edhe sigurisht unë qysh mi kam dëgju bisedat, ajo është marë ka lujtë edhe vetë në teatrin e Gjilanit, kuptohet si amator, po që është marë derin fundët të, derin vitet, derin moshët shtymet të ti është marë me aktrim. Ka lujt, ka qenë një pranishëm në drasat të teatrit të qytetit të Gjilanit. Edhe që e vogël me siguri që ato biseda janë regjistru, diku në ndërdijën ti me edhe teatrik, edhe vetë vetë ju ka lindë dhe dëshira që të merem edhe unë me te dhe të bëhem aktori, jo vetëm me teatrin, po edhe me filmin edhe me skenën. Kam ditë që prej shkollës fillore do të që ky kam e qenë profesioni im i jetës. Po definitivisht kam vendosë, unë kam vendosë që nga shkolla e mesme, thashtë që nga shkolla fillore, me pasaj prej shkollë, kur kam përfundu shkollën e mesme, me shku me studiu. Po vitë që shedim, unë bëllu në shkollat, unë bëllu në universitetet, doja me shku në Shqipëri, ishe pa mundur me shku dhe në Shqipëri me studiu aktrimin për shkak kufiri, kjo, ajo, vështirësi nga më të ndryshmet, thjesht e pa mundur, pastaj hoqa dorë, kinse, edhe shkova dhe regjistrova në fakultetin juridik. Përfundova vitin e parë, fillova me i dëgju ligjëratat e vitit të dytë, edhe pash që unë definitivisht nuk jam për asnjë profesion tjetër. Nuk është se
nuk do të kisha mund me ushtru ndonjë profesion tjetër. Po ajo që jam unë është kjo, aktrimi. Edhe aty kam vendos definitivisht me heqë dorë prej qita tjerave dhe me umarë me këtë punë deri sa të kam shëndet edhe deri sa të mundem. Momente shumë të këqija nuk kisha me thonë që ka. Të vështira, incidentet vogla, po, ka. Për shembull, ka ndodhë në skenë, kur më shty skenografia dhe unë kam qenë 3-4 metra lartë. Edhe është ka ndodhë një incident, nuk është saldu si duhet skenografia. Dhe kanë qenë dy herë ka ndodhë, në një periudhë shumë të shkurt kohore ka ndodhë dy herë ajo. Edhe që ka mujtë me përfundu me pasoja fatale. Dhe moment tjetër incidentët është një aksident tjetër kur më ka ra flaka në premierë, në Dodonë, do të të dhe është dashtë me u gjindë dhe me e fikë flakën, se teatri është si fije shkrepse dhe merë flakë me një herë. E kjo ka ndodhë në premierë. Do të të ka kështu incidente dvoglat, mirë, apo moment është shumë të këqia, nuk isha me thonë, unë endes kom përjetu edhe uroj mos me përjetu dhe në vazhdim. Ndërsa të mira, ka shumë. Cire të ndërë qërë? Po, tu njës prej momentit kur jom pranu në Fakultetin e Arteve, dhe të prej provimit pranus, kur e kom pa emrin tim në listë, dhe të kur kom hy në rrethin e ngusht, pastaj kur e kom pa emrin tim në listë, kom qenë e dyta në listë, kur jom pranu, ka qenë një moment që s'harot, kur dhe të të vetë se pash që u hap një portë, drejt realizimit të andrës tem që e kisha pas si fëmi. Pastaj puna në ato 4 vjetë që kemi studiu, kemi qenë një grup shumë i mirë në përkujdesin e profesore Enver Petrovcit, ne kemi qenë klasa e ti dhe generata e fundit e ti e aktrimit në Fakultetin e Arteve, edhe ka pas momente nga më të ndryshmet. Pastaj shfaqja e diplomës, diçka që nuk harrohet, se kemi qenë gjenerat që kemi diplomu, ndër gjeneratat e para që kemi diplomu në Teatrin Kombëtar të Kosovës, edhe Teatri Kombëtar i Kosovës është tregu shumë gjeneros dhe atë kohët, ka qenë drejtor Lirak Qelaj, edhe ne gjithë klasa që jemi mobilizu dhe kemi dash me diplomu gala, edhe ja kemi arritë qëllimit me regjisor profesionist, me një gjithë ne, me asistent regjie, me kostume profesionale, me dizajn të dritave profesional, me gjitha. Të të taj ka qenë, pastaj, kur e kemi kry shfaqjen e diplomës pas premierës, ka qenë një gzim tjetër, dhe të që u kry, dhe ta shfillon puna e vërtet. Se deri sa jemi në fakultet, deri sa studiojmë, krejt jemi në top form, po pasi që diplomon, atëherë fillon beteja e vërtet, atëherë fillon puna e vërtet, kush sa kërkohet. Atëherë është vërtet një arenë, gladiatorësh. Edhe pastaj ka marrë rol pas roli, ka momente të tjerë zakonshme, ka momente shumë të mira. Kemi shok, të dërgoj ati ku kemi andrën? Edhe se këtu do të dilja. Pastaj pas gjithë këtyre peripecive, dhe të gati, pëthuj se gati 20 vjetë për voj në këtë fush, bjen filmi shok. Që prej takimit parë ka qenë një energji shumë e mirë, një takim shumë shpresdhëns, edhe ajo që kam ka bo për shtypje, kur jam taku me regjisorin për hertë parë, dhe kur kam thonë në një aktore për me e lujtë rolin e nanës, dhe kolektemi shqiptarë, gjithë një zëri kanë thënë se, a kjo duhet jetë Aurita. E kjo më ka bo shumë për shtypje, por me undje mirë kur vjerësosh prej kolegve dhe pas një dilemë, gjithë thonë po Aurita. Kemi gjiru në Mitrovicë, disa ditë me radhë, edhe u bë filmi, shkoj atje ku shkoj, dhe momenti që e kemi prit nominimin të gjithë bashkë,
edhe kur është përmend emri i filmit që është i nominuar, ajo ka qenë një prej momenteve më të mira të tij. Erdha ëndra, këtu është. E preke. Pastaj përgatitjet për me shku në LA, në Hollywood, me pa për safërmi, me i prek gjanat për safërmi. A ditë kur gjatë përgatitjeve nuk kam pas shumë kohë me mendu se ka qenë ai stresi i aplikimit për vizë, mbledhja të dokumentacioneve, me shku në Shkup në ambasadë, me u kthy kjo, ajo dhe për njerë, po kur e kam pa vetën në aeroplan, aty kam marrë frymë thellë, e kam liru frymën edhe më vërtet po shkoj. Edhe nuk e kam ndje ato sa orë, ato nëndorë prej Frankfurtit deri në LA, nuk i kam ndje, thjesht kanë kaluat shpejt. Edhe kur kemi mbri, shumë vërtet jam këtu, ende nuk është diçka që fështirë besohet, ti je aty dhe fështirë e beson. Pastaj ditën, kur veç janë nda, do të me 28 shkurt, kur veç janë nda qmimet e mdhaja, ditë veç kam pi një kafe, edhe jam këthy në dhomë të hotelit, nuk kam dalë deri sa kam fillu në minimet, prej dhomës. I kemi për cilë djemët, kanë shku me u bogati për ceremoninë e madhe, edhe kam pas nevoj me ndajt veç me auritën, jam marrë kritë konë me njerës që më kanë shkru prej këtu, edhe nuk kam dash kërken me Elon anash, ju kam këtu gjithve mesajet, sa që kam qenë gjendje dhe intervista me dhonë, edhe nuk, në një farë mënyre nuk kam dash me ma prish ma gjinë, atë sferën ti me të qelqë, nuk kam dash me ma prish, as zhurma e veturave, edhe kur pastaj jam bërgati, kam vesh fustanin, edhe kemi zbrit poshtë, ku e kemi pas një parti, edhe i kemi shiku krejt bashkë ndarjen e qmimeve, edhe aty, gjithë kohës, nuk di, është e pa përshkëshushme, kam dash tash me qenat sferën time të kristalte dhe mos me më ndërhy as një gjatë tjetër, edhe me umarë me njerës, se eshe që njerësit po gëzohen për ty. Edhe nuk mund është thjesht me janë shkallu. Edhe jo marë me qithë. Qithëve jo mundu me ju këthy mesajat, me i falenderu, edhe me ju të regu se sa është e rëndësishme mbështetja, gjitha e mbështetja që e kemi marë prej këti, ne që kemi qenë atje. Bagazh pas vetës është edhe e fështirë, është edhe e fështirë. Po unë nuk i takoj asaj frazës klishe, do të thotë, nuk i daloj rolet e mija, asë nuk i krahasoj me fëmijët e mi, jo. Unë i daloj rolet e mija, se profesionisti sakt i din kur ka dalë mirë dhe kur ka dalë keqë. Nuk ka fjallë, aty nuk ka diskutim. Edhe unë kam role në të cilat kam dalë shumë mirë, në të cilat kam dalë pak më mirë, ose hiq më mirë, dhe jam e vedishme për këte, po kjo më ka duhet me i bo dhe ato role, kur nuk del mirë, për me mbrit e ai role që ti e dënë. Dhe gjithmon i referohem, dhe gjithmon e them, e potencoj, e citoj në fakt, një thënje të Anthony Hopkinsit, kur thot që për me i bo tre role të mira, dush me i bo 300 role. Unë shpresoj që mos të mduhet me i bo 300 role për me mbrite ato tre rolet e mira, po mendoj që Anthony Hopkins ka shumë të drejtë, duke marë parasysh se kush është Anthony Hopkins. Unë deri më tani e veqoj rolin e Zadës në Tri dritare dhe një varje. Në të që ka një histori të dhimshme në brapa, a e rolin një histori shumë të dhimshme që gratë këtu e kam përjetu.
edhe është barë shumë e madhe për një aktore me bartë, edhe me realizu edhe me tregu atë që ka dikush e ka përjetu në lëkur. Kam punu shumë gjatë në atë rol, po thuaj se 2 vite. Jo marë intenzivisht me te, çdo ditë jetës tem, jo marë me te. Po pika kulminante, do të ajo që më ka ndihmu mu me realizu rolin, e se jo marë me atë qëfar analizat psikologjike, neuropsikiatrike, këto më thatë, tharë se si e te i kalojnë ato traumën, ose se te i kalojnë kur, ose pasojat cilat i lenë abuzimi seksual në luft tek gratë, gjitha to hulumtime për 2 vite me ratë. Edhe një mëngjes, jëmë zgjotu me ndu për Zadën, edhe duke e la ftyrën, e kom pa vetën pas qyre, edhe shmirë. Psikolog të unë kështu, neuropsikiatrë të unë kështu, ata thonë ashtu. Po ti qëfar ke, ti qëfar ju kishe thanë këtyne grave. Edhe pikrisht ky mendim ka qenë ai që më ka ndihmu me realizu rolin, që mendoj që është një roli realizum, edhe jam shumë e knaqër me ato që ka kom bri me bo në me rolin e Zadës. Mendoj që është shumë e përgjithësuar, se nuk është puna të... Në përgjithësi kultura është aja që nuk vlerësohet atë sa duhet edhe nuk bëhet atë sa duhet për kulturën. Nëse flasim për institucionet e kam fjallën. Nëse i kthehemi popullit, ata janë gjithmonë ata që na vlerësojnë më së shumti. Kisha me thanë që në përgjithësi këtu nuk është se... Nuk është se ka shumë kriterën, gjitha lëmit, jo vetëm në kulturë dhe edhe në artë. Ja kemi ullë kriterët vetës. Edhe... Kove të fundit më ka po me mëndu shumë se sa... Jemi shumë ambicios, po nuk bëjmë asgjë për me imbri dheri të ambicje tona. Besim vetëm të ambicja dhe aty përfundon gjithë shka dhe pastaj na kam fajt gjithë për rreth. Nuk vlerësot atë sa do dënim ne që të vlerësot, po falë zotit ndodhë filmi Shok, ndodhë Tri Dritare dhe Një Varje në premjera e cilit është dhe në Sarajevë dhe ka marrë disa shpërblime, ndodhë Agnus Dei që ka, zdi sa shpërblime, kam brite numri 100 i shpërblimeve në gjithë botën, ndodhë filmi Babai, edhe mos mendojnë që po janë shkaloj profesionet tjera të cilat kanë sjellë dhe suksese, po flasim kryesisht për aktrimin edhe filmin edhe teatrin. Dhe thotë, ndodhin këto edhe e tërhjekim vëmendjen edhe të politikës, edhe të institucioneve edhe edhe është një shkëndi, është një shprejës që do të të kërvend ka potencial, edhe rruga më e mirë me u prezentu është për mes kulturës edhe artit. Përshim kjo është treguar, në fakt, ashiqare. Po. Po di ftyrës. Po që, prapë... Kështu që kam fillu me u vetë disu, paktën unë do shta jam idealiste dhe du me besu që gjanat jemi shumë mirë, jemi shumë më mirë se sa kemi qenë, edhe gjanat kanë me lëviz dita ditës për të mirë, nuk mundet gjithë shka me arë për njëherë, të gjitha me arë për njëherë, sepse edhe me arë gjitha për njëherë zdim që ka me bo me to. Kështu që është shumë më mirë me arë, gjërat e mira vinë nga dale. Thank you.
me ndjek andrën e tyne, po jo me mbet dashunum në andrën e tyne. Kur fola më herët për ambicjet, me pas ambicje dhe me pas qef janë dy gjana krejt kundërta. Ai që ka ambicje, investon në veten. Kur them investon, nuk nënkuptohet këtu investimi material. Investon në veten, punon, mundohet me mishë me shpirt me realizu qëllimin e ambicjeve të ti. Ndërsa ky grupi tjetër që mbesin të pas qef, e të mos bo kur gjo të mos lëviz prej vendit, këta janë ata që besin, janë veç të dashunum në andrën e tyne, ju pëlqen andra e tyne, por nuk bojnë asgjë me realizu andrën e tyne. Prandaj duhet me lëviz, me investu në vete, me punu, me ilon pak anash ato knatësit momentale, sepse pa bo një sakrific nuk mbri ndërit e ka jo ndërit e qëllimi që ja ke caktu vetës. Është profesion jashtëzakonisht i vështirë, po nëse edhe 10 herë do të lindesha, edhe do të më pyesni se çfarë do të bëheshe, unë prapë do të bëhesha aktore. Kështu që gjithë këta që mendojnë me u marrë me këtë punë, le të mirë me këtë punë.